Sporti shqiptar është në zi në ditën e fundit të vitit. Ish trajneri i kombëtares Shqyqiri Reli u shua në moshën 89 vjeçare. Reli sfikati me kujezin në vitet 80 me rezultatet arritura. Homazhet për këtë figurë të njohur të futbollit shqiptar u mbajtën në Erol Benja Stadium, ku ishte i pranishëm edhe presidenti i vendit Ilir Meta. E modernizoi futbollin ton, kuptohet edhe në bashkëpunime me kolegët e tij si Ramazan Ragami dhe shumë të tjerë të asaj kohe. Dhe pa dyshim që ishin ato arritje aq guximshme të kombëtarëve të asaj kohe, krijuan mundësinë të guxojmë dhe të realizojmë edhe ëndrrën për të shkuar në Evropian. Shqyqyri Reli drejtoi edhe kombëtarin Shpresa, duke e shpallur kampionët të Ballkanit. Si futbollist Reli u aktivizua me Erzenin, Dinamon Tiranën dhe ishte pjesë e kombëtares.